Kthehemi në studio, do të lidhemi tani me një aktivitet live me rastin e përvjetorit të NATO-s. Ka marrë fjalën e ngarkuara me punë Leyla Moses-One. He said to the audience, it was a shield against aggression that would enable governments to concentrate on achieving a fuller, happier existence for their citizens. That remains the collective aspiration of NATO today. For 70 years, NATO has helped create the most secure, stable, and prosperous period in its members' history. From deterring the Soviet Union during the Cold War to countering the hybrid threats that confront us today, NATO allies have stood together to protect our people and to defend the values that we believe in. United as one, we have formed the most successful alliance in history. This is our legacy as NATO allies. Kjo është ligjëria jonë si aleatë të NATO-s dhe po përpiqemi për të ecur përpara. Dua të them sërish our president and our vice president and our secretary of state, the US commitment to NATO se angazhimi i SHBA-së ndaj NATO-s është absolut. NATO are our allies of first resort. We have stood together. Ne kemi shndruar bashkë të gjithë aleatët. In operations as far from NATO's borders of Afghanistan, where kemi kryer operacione në Afganistan, kemi përjetuar eksperienca të vështira, jemi përpjekur shumë të luftojmë terrorizmin. The United States is better able to address politically and militarily global threats to our shared values and interests. Jemi përpjekur që të luftojmë edhe të gjitha kërcënimet terroriste gjatë viteve të fundit. NATO patjetër që ka dhënë kontributin e saj ndaj të gjitha sulmeve terroriste, kemi arritur suksese, megjithatë puna jonë nuk ka mbaruar ende. Rusia po përpiqet që të sulmojë institucionet tona demokratike, po përpiqet të sulmojë demokracinë. It has invaded and occupied parts of Ukraine and Georgia. Patjetër që ka pushtuar një pjesë të Ukrainës, ashtu sikurse është edhe Crimea and Euro-Atlantic security. But Russia is one threat. Rusia është vetëm një kërcënim, por nuk është i vetmi. Patjetër që ka edhe kërcënime të tjera, ashtu është edhe Irani, të cilët kanë vijuar me kërcënimet e tyre. Gjithashtu terrorizmi vazhdon të mbetet kërcënim ndaj aleancës sonë dhe patjetër që duhet të jemi të gjithë dakord që NATO është një element shumë i rëndësishëm në historinë tonë dhe para këtyre sfidave SHBA-ja patjetër që mbetet e angazhuar ndaj NATO-s, që NATO të jetë gjithnjë e bashkuar. NATO është një aleancë ushtarake, por sigurisht ndikojnë shumë edhe vlerat tona, ndarja e vlerave tona, të ndajmë përgjegjësitë tona në kuadër të demokracisë, në të mirë të demokracisë, patjetër edhe ndaj integritetit dhe transparencës së qeverisë që na përfaqëson ne. Patjetër, duke nëse këto bashkohen, janë vlerat dhe principet për të cilat ne luftojmë dhe për të cilat do të vazhdojmë t'i mbrojmë. Dhe duke ndërtuar edhe më tej, duke fuqizuar edhe më tej forcën tonë, do të ecim përpara, ne duhet të jemi të angazhuar të mbrojmë vlerat tona. The United States strongly supports the NATO membership of patjetër që SHBA-ja e mbështet shumë NATO-n, ashtu sikurse e thamë më përpara. Vazhdojmë të mbështesim edhe Maqedoninë, e cila së shpejti pritet të bëhet anëtare e NATO-s. For 10 years Albania has made our alliance stronger. Patjetër që edhe Shqipëria ka dhënë angazhimin e saj tek NATO, duke e bërë edhe më të fortë. Patjetër që ka kontribuar në misione të NATO-s. Of its military forces to NATO activities, representing the second largest
per capita troop contribution in the NATO alliance. And Albania will continue to make the Shqipëria alliance stronger do të vazhdojë që ta bëjë edhe më tej të fortë NATO-n, duke dhënë kontributin e saj, madje edhe kontributin financiar, duke mbështetur operacionet. Albania's outsized role in the alliance Ka një rol should serve as an të example rëndësishëm në aleancë dhe duhet të shërbejë si një shembull për të gjitha anëtarët. Albania's role in NATO grows and expands, E so tjera, will its responsibility to make continued progress on democratic reforms. Patjetër që duhet të bëjë progres në reformat e saj. They are central to Albania's bid to join the Janë European shumë të Union. rëndësishme për Shqipërinë këto reforma që t'i bashkohet Bashkimit Evropian, sundimi i ligjit, lufta kundër terrorizmit, kundër krimit të organizuar. Patjetër që është shumë e rëndësishme për Shqipërinë dhe lajmi i mirë është se Shqipëria po ecën në rrugën e duhur. Edhe pse në fakt I mbetet ende punë për të bërë, reforma në drejtësi për shembull është në rrugë ende dhe së shpejti dhe do t'i falë Shqipërisë një sistem drejtësie transparente. System underway is compromised or failing. We have a message for you. You are wrong. And so the United States remains committed Nëse mendoni se reforma në drejtësi për po dështon është e gabuar, in 2014, all NATO allies agreed to spend at least 2% of GDP. Në 2014 të gjitha aleatët e NATO-s vendosën që të japin 2% të prodhimit të brendshëm bruto për NATO. Kjo e bën që forcat tona ushtarake të jenë më të forta, patjetër jep një kontribut të madh për NATO-n për të ecur përpara. Zotimi që ne kemi bërë është një zotim që duhet mbajtur dhe në fakt Shqipëria patjetër po bën shumë për ta mbajtur këtë premtim pavarësisht se ka shumë sfida përpara. First since it joined the alliance in 2009. Now and in the coming years, Albania must meet its agreed upon annual defense spending targets to be on track. Patjetër që Shqipëria edhe në vitet në vijim duhet të përpiqet që të mbajë premtimet që ajo ka bërë. And it will continue to support its efforts. Ne patjetër që do ta mbështesim Shqipërinë në përpjekjet e saj. So to conclude, as NATO allies, we must continue to invest in si aleat të NATO-s duhet të vazhdojmë të investojmë për NATO-n për ta modernizuar kapacitetet e NATO-s për t'i bërë ballë kërcënimeve në mënyrë që të sigurojmë që t'ju japin qytetarëve tanë sigurinë. Ne jemi këtu bashkë, po punojmë së bashku dhe duke e bërë këtë do të jemi më të fortë për të siguruar paqe dhe prosperitet në të ardhmen. Faleminderit shumë që më dhatë mundësinë që